Tjetër goditje në kuadrë të operacionit ndëshkimi të fortëve. Vihet në pranga një shtetas i cili qarkullon të në ambjente publike me armë zjarri me vete. I sekuestrohet arma e zjarrit të pistolet me fishek. Forca policore në komisariatin e policisë Lezhë në kuadrë të operacionit të ndëshkimi i të fortëve kanë vijuar kontrolet me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë dhe parandalimin e krimeve, ku si rezultat arrestuan në flagrancë shtetasin me iniciale M.J. 21 vjeç banues në Lezhë. Gjatë kontrollit të ushtruar në mjetin e tij, ju gjet dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë zjarri pistolet tip Smith me 5 fishek. Materialet procedurale në ngarkim të tij ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë për vepër penale, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve luftarake dhe municionit parashikuar nga neni 278 i Kodit Penal.